Gjinta i Smile është njëra nga personazhet më të përfolur në mediat rozë. Lidhja me biznesmenin e njohur turk, Usta, bëri bujë të madhe, duke bërë atë të jetë në qendër të vëmendjes. E lidhja tyre forcua dhe më shumë, kur qifti në fjalë u bën prindër për herë të parë, të dy binjakëve. Këngëtarja tani ka filluar të rikthehet profesionit, ku po përgatitet për këngët e reja. Gjinta së fundi ka publikuar prapa skena nga videoklipi i ri. Ajo shfaqet duke vënë shamim mbi kokë. Kaq bukur po duket, e këngëtarja bën këtë reagim kur e sheh që dikush po i bën video.